Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Shkalla e lartë e papunësisë, paknaësia ekonomike, jo stabiliteti politik dhe mungesa e standardeve shoqërore vlerëson se tre arsyet kryesore që çdo ditë e më shumë rritet e numri i të rinjive, por edhe i familjarëve që të ardhmen e tyre e planifikojnë të ndërtojnë jashtë Maqedonisë. Enti shtetëror i statistikave nuk disponon me të dhëna të sakta për numrin e shpërnguljes të qytetarëve jashtë vendit, por janë disa indikator të institucionave si që është shëndetësia dhe arsimi që janë tregues alarmues se vendi dita ditës po zbrazet me të madhe. Për arsyet, shkaqet, motivet e largimit të rinjëve dhe familjarëve jashtë vendit po përpilojnë strategji kombëtare për parandalimin e të ashtu quajturit ikje e trurit. Por deri në zbatimin e këtyre strategjive, a duhet të ndërmerren hapa konkrete për parandalimin e kësaj dukurie dhe cilat do të ishin mekanizmat afatshkurtër të cilat sadopak do të ngadalsonin largimin e të rinjëve nga vendi. Dukuria e largimit të rinjëve nuk tangon vetëm Maqedoninë, por edhe rajonin në përgjithësi, Kosovën, Shqipërinë, Serbinë, Malin e Zi, Bosnë e Hercegovinën. Nuk janë të pakta periudhat që me këtë dukuri ko pas kohë preken edhe vende tani më anëtare të Bashkimit Evropian, siç është Bullgaria dhe Rumania. Në panelin e sontëm në argument për dukurinë e largimit të rinjëve vizavi familjarëve jashtë vendit, do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi. Profesorin universitar, ekspert për çështje ekonomike dhe ish zëvendës drejtori i Agjencionit për Mërgim, Seadin Xhaferi. Ariton Rama, kryetar i Forumit Rinor Shqiptar. Dhe Besnik Hamiti, mjek, ish këshilltar, shef i Kabinetit të Ministrit të Shëndetësisë dhe anëtar i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar në Maqedoni. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Para se të fillojmë bisedën këtu në studio, unë do të kisha ftuar që bashkarisht ta ndjekim një deklaratë nga një projekt që është realizuar kohë më parë nga Instituti për Politika Evropiane, që ka pas për synim hulumtimin e largimit të rinjëve nga Maqedonia, më konkretisht se sa ka ndikuar etika e institucioneve publike në vendimarrjen e rinjëve për largim nga shteti. Gazetari Amir Duraku ka marrë një prononcim nga Samet Shabani nga organizata jo qeveritare Horizont Civitas për rezultatet e këtij projekti. Ta ndjekim. Kemi arë në përfundim se raporti DOPT, ose klima e DOPT etike në institucionet publike, do më thanaj raporti DOPT etik në mes institucionet publike dhe qytetarët, gjegjësisht të rindë, ka një rol katalizatori në procesin e vendimarjes të rinjve për largimin nga shteti. Do me thanë, mos respektimi i standardeve ligjore dhe profesionale, sjellja e dopt ose mungesa e plotësimit të shërbimeve të institucioneve publike, janë disa nga faktorët që e ndikojnë procesin e vendimarjes tek të rinjt për të larguar nga shteti. Konkretisht nga punimi kemi konstatuar se 65% të rinjve që vetëm se kanë migruar nga shteti kanë qenë të ndikuar nga ky proces. Do me thonë gjegjësisht nga sjellja e dopt e institucioneve publike ndaj qytetarve ose përkatësisht sikur që thash ndaj vetë të rinjve. Po ashtu një ndër konstatimet interesante nga ana jon ka qenë se edhe 89% e qytetarve përgjithsisht kanë konstatuar se institucionet publike, ose gjithsesi në punësit publik, silen sikur të janë një lloj supervizori ndaj tyre, se sa një shërbëtor publik ose një nëpunës që është përgjegjës për të plotësuar shërbimet publike. Do të thonë edhe kjo vetë konstaton se sa në fakt është i dopta i raporti etik në mes institucioneve publike dhe qytetare. Në këtë kontekst, ne në punimin që kemi bërë, kemi rekomanduar që institucionet publike
ta ndërmarin sidomos si çështje serioze kodin etik, përmirësimin e tij, si dhe të organizojnë dhe të shtohen kapacitetet e nëpunëzve publik në raport në rindërtimin e raportit me qytetarët, domethënë përmirësimin e tyre ose përputhshmëria me trendet e reja që janë në pas, sikur se janë disa që i shojmë edhe në shtetet përëndimore, do me thanë avancimet e reja që janë futur në institucionet publike, përsa i përket shërbimit që ata o i ofrojnë tek qytetarët, gjithashtu edhe digitalizimi i shërbimeve, do me thanë këta kanë qenë disa nga rekomandimet që i kemi dhanë në suas të këti ulëmtimi. Në fakt, si pas një lumtimi të bërë nga organizata Exodus, në periudën 2010-2015, gjdoj i treti qytetar në Maqedoni që përfundon studimet e veta deri diplomike, me njerë fillon të planifikoj ardhmërinë e ti jashtë a vendit. Do me thonë, kjo, mendoj se si pas konstatimit tim është një numër mjaft alarmant, nëse gjdo qytetar i tretë mendon të gjej perspektivën e vetë jashtë a vendit, shkak pak nacis qoftë ekonomike, qoftë nga jo stabiliteti politik që kemi përjetuar sidomos në vitet e fundit, dhe po ashtu edhe nga vetë pak nacia nga standardet shoqërore që i kemi apo jo. Do më thonë, kjo statistik mendoj që është një statistik që duhet të mirët parasysh sidomos edhe në ndërtimin e strategjive kombëtare për parandalimin e migrimit, të cilën vetë se është tani e modifikuar nga qeveria e tanishme. Me këtë Exodus që vetë se vazhdon, një Exodus alarmant, mendoj që nëse nuk mirën hapat përkatëse për masat e dura për parandalimin e këtyre lloj fenomeneve, në fund të ditës me të vërtet do të jemi me një de facto gjendje mjaft që rezulton me kriz qoftë politike, qoftë institucionale, qoftë birokratike, qoftë ekonomike, dhe në çdo kontekst atëherë s'do të mbetë edhe kuptimi i ekzistimit të një shteti si një shteti i cili është në fakt një organizim politik i njerëzve, apo jo, i qenjeve njerëzore. Jemi në studio. Profesor, nga deklarata e zotit Sametit, me të vërtet janë të dhëna alarmuese, të gjitha hulumtimet dhe gjitha analizat që janë bërë qoftë nga OJQ-t, po edhe nga institucionet të shtetërore, flasin për dukurinë më tani e ikjes të rinjeve nga vendi. A mund të na thonë se ku mund të kërkohet, ku është zanafila e kësaj dukurie? Shikoni, të shimë varet se qasja, do me thënë, dhe piksunimi në që kontekst do meret. Nga shkaku që kjo fenomen nuk është vetëm këtu në Balkaneve në dy shtete që i përmendet ju në antarët të bashkimit e Europian, për është fenomen gjithë botëror. Kështu që, po që se do merë një statistikët dhe shumë të sakta, të dhënat thonë se gadi 65% e popullsisë botërore janë emigrante. Mirë po, natyrisht, këtu duhet të bëjmë dalim në mes të dy nocioneve. Emigracion dhe imigracion. Emigracion është popullsi, populat, e cila lëshon vendin dhe kërkon rrugdalje jashtë. Imigracion janë lëvizjet e brendshme, nga shkaku që këtë fenomen ne e kemi jo vetëm nga qytetet, po e kemi edhe fshat-qytet. Ne i kemi gati edhe fshatrat, i kemi të zbrat, po të boshatistëve. Kjo është një alarm shumë i madh, në të cilën duhet, do me thënë, që institucionet përkase të marrin me seriozitet dhe të bënë hullumtime, gjithë një hullumtime është për të përshëndet jep disa indikator për atë se që ndodhë. Por me gjithate, po që se respondentët në rastin konkret të këti hullumtimi, do ishin ata të cilët janë të punësuar, ata do kishën dhënë një krejtësisht një pasyrë tjetër. Nga shkaku që se cili ka të çështjen sentimentale të vetë, në interesin e vetë, dhe edhe përgjigjen e akomodon dhe e bën në kontekst asaj që ta ketë më mirë. Prandaj, këtu duan bë hulumtime më të thukta dhe se procesi
të thuash që do ndaloj, nuk do ndaloj. Unë me keqardhje them, po në rastet të këtila, në të gjithë shtetet, në veçanti këtu tek ne, në Kosovë, Shqipëri, më tepër bëjmë folklor, sesa që të përveshim duart dhe të rrekemi punës nga vetë bërthama dhe të bëjmë zgjedhjet. Pse? Rinia është në një mënyrë e dezinformuar. Kështu që unë jam pothuajse në lëvizje mjaft jam në shtetet perëndimore, dikur isha edhe në gadin gjithë Ruzovin, dhe shof që botkuptimet e atyre janë të ndryshme. Dhe këtu po që se do bisedoni në për qarë që ja dhe në këtë kohë kur ne jemi këtu, rinin e kemi në për kafeteri, janë pa punë, rinë aty gjithë natën, bëjnë plane, biseda boshe, se si do ikim. Mirë po, në që se do merë një analiza tjera, se sa do jetë përfitimi atyre jashtë. Në fund, llogaria do dalë që del po e njëjta. Natyrisht që ballafaqohen me çështje të shërbimeve pak më të sakta, më cilësore, dhe kjo në një mënyrë i ndalon, por shkojnë në Gjermani, po e dini sa gjerman shkojnë në Zvicër dhe lëshojnë Gjermaninë? A e dini sa italian shkojnë nga Italia në Zvicër? A e dini sa bashkë vendas tonë të cilët kanë qenë të zënë me punë në Itali, në Zvicër, në Gjermani, bëjnë një comeback në vise tjera? Nga shkaku që se cili sinon që po, ne do të ndalim edhe shkaqeve një nga, po. Sa për fillim, zotri Besnik, të them si flamurtara, po zhurmusit e parë për të dukuri në Maqedoni ishin nga sektori, nga vini ju, nga sektori i shëndetësisë. Ashtu në sipërfaqe doli problemi më i madh kur filluan të themin në thojza të zbrazen ordinancat, klinikat, nga numri i madh i të punësuarve shëndetësor që linin vendet e punës dhe pikërisht drejtoheshin drejt vendeve perëndimore në veçanti në Gjermani. Po, zotri Fatos, si që thatë edhe ju, kohë të fundit, unë një pjesë konsiderueshme të kohës ja kushtoj edhe konsultimit të literaturës, e cila tentoj që tjetë literaturë ndërkombëtare, ku statistikat kanë një relevancë më të lartë dhe mund të miren me më pak rezervë, edhe ajo që mund të konkludohet nga disa punime, nga disa analizat që janë bërë nga shoqata ndërkombëtare, duke qenë si bashkëpunëtor për shembull të organizatave si IOM-i, International Organization of Migration, UNHCR, Banka Botërore, organizata botërore shëndetësisë, këto që kanë një ombrellën botërore dhe mbikëqyrjen të themi statistikave relevante. Ajo që mund konkludojmë që, si që dha edhe vetë profesori, migracioni ka qenë, ekziston edhe do të ekziston. Mirë po, ajo na është se qëfar ne mund të bëjmë kur situata mund të bëhet në alarmant. Edhe ajo që e pam neve në shëndetësi, kohëve të fundit apo një vjetëshin e fundit, ndoshta për arsye të ndryshme, mbet apo stagnoj digniteti i personelit mjekësor, digniteti mjekëve, specializantëve, digniteti specialistëve dhe profesorëve, sa që disa për e tyre u detyruan të migroj. Më thanë, ajo që e vërejta nga ato statistika nuk është vetëm arsye ekonomike e cila i ka shtyjë të migroj. Normalisht përmendet si do mos janë dhe standarde shoqërore. Standarde shtetërore, ngritje e vetëdijes, digniteti mjekut. Jemi dëshmitar që kohë e fundit ndoshta çdo muaj ndodh nga një sul ndaj personelit mjekësor apo ndaj një mjeku prej pacientëve. Do të thonë kjo është në një farë mënyrë ka filluar të nëpërkambet digniteti i tij. Infrastruktura mjekësore, spitalet, kushtet në cilat punohet është një ndër faktorët që një mjek i cili don të jep një shërbim cilësor është një parakusht për ta pasë dhe për ta një shërbim të mirë, edhe infrastruktura, edhe shumë faktorë tjerë që cilët besoj që me gjatë bisedës do t'i shërbim. Po, me sigurinë do t'i këthejmë i sërish sidomos sektorit shëndetësisë.
Ariton, jeni kryetari i forumit rinor shqiptar. Dhe me siguri, se ndoshta për çdo ditë, ballafaqoheni me këtë dukuri, së paku me informatat për largimin, unë qëllimisht nuk thëm ikja, po largimi i të rinjeve nga vendi. A mund të na thoni shkurtimisht se ku i shihni ju zëna fillën e kësaj dukurie negative? Fillimisht faleminderit shumë që po trajtoni këtë temë, ndoshta mjaft të ndjeshme dhe ndjeshmëria bazohet tek ikja e të rive kryesisht. Mendoj që zanafila e migrimit e trive, sidomos në vendin ton, ka filluar nga një tranzicion që orientuar politik, ekonomik dhe social. Mendoj që nga konflikti vitit 2001, jemi prezent i një formati politik me formatet të ndryshme, jo sinkronizuse, me një që orientim të paorganizuar ekonomik, me një sistem deformal dhe defunksional mjekësor dhe arsimor, të cilat kanë rezultuar me një sistem të migrimit të trurë dhe trupit rinor, që reflekton dhe pasheron trupin e sistemi politik shoqëror, e cila kryesisht reflekton bi bazën e nepotizmit, bi bazën e korupcionit dhe bi bazën pavësisë politike, në mungesën e strategjie konkrete politike për parandalimin e migrimit të rive, që bazohet me moshfrizimin e potencialit kredibilitetit intelektual të trive dhe një kusisht edhe fuqis energjitike të trive cilë një kusisht e posedojmë. Ne i përmendëm dhe thot tre këndë që i problematikave rinore ka të bëjmë me strukturat edhe një kusisht nuancat politike, sociale dhe arsimore, por për përmendim statistikët e Gallupit dhe Instatit të reflektohen 51% e ikjeve të trive me sistem arsimor të nivellit të lartë, dhe sa 79% ka të bëjmë me atët të cilë në janë në sistemin arsimor të lartë që më kupton norma ma e lartë botërore e vullnetit për të rikur jashtë vendit. Kjo ka të bëjë një kosisht me vullnetin edhe potencialin bindës të trive të cilën një kosisht gërshëton me dy efekte tjera. Migrimin familjar dhe migrimin proaktiv të cilën tashmë mund të jetë edhe një shëshri pasive në si pasoj mungesës proaktivitetit dhe pro inovacionit rinor të cilën mungon pjesë e shëshris tonë. Pra, ritheksoj që koncepti i kësë trive ka të bëjë një kusish me një sistem pa no fair play të perspektivës afaqate të trive, që në kupton me atë të nepotizmë dhe interesit partijat cilë në është manifestuar tashmë pjesë e sistemeve të ndryshme dhe poreve të ndryshme shoqërore. Ariton, në këtë rëfim tuajnë të shkurt, shifet një mlefta themërinor. Mendoni se erinia, ata që veç vendosin të largohen nga vendi, janë të detyruar? De facto po, sepse të gjitha opcionet dhe alternativat jetësore janë më të shfrizuara, sepse tashmë kemi një sektor të pafuqishëm privat të sektorit ekonomik të cilë nuk po ka potencial punësimi për një kosisht për afërsin e trive dhe kapacitet në trive. E dyta kemi një sistem të cilë nuk stimulon profesionalizme në adekuat rinor arsimor dhe një kosisht e treta ka të bëjt se shtetet është kryuar një aparat më i madhi punësimit, që në teorit politike dhe ekonomike, ku shteti shëndrohet në avancimin e sektorit publik si punësusi më i madhë, kjo nuk kupton edhe afërsini një krize totale politike dhe jo funksionale ekonomike dhe sociale. Pra nda kjo është de facto dhe detyrimi ike rinore, sepse mungese apsirësve prusë rinore, mungese shfrizimit të intelektit dhe progresit politik rinore, është akses kryesor për ike në trive. Kjo nuk kupton sepse jo rastisht në prej vitit 2010, dhe në vitit 2018 në nivel rajonal ka filluar edhe efekti i kësë madhe. Normalisht është edhe efekti i globalizmit, sepse tashmë mundësit edhe afërsit për të cilën mund të shprehen talentin, idenë dhe progresin e një jetë më të cilësore, një kusht rinore, është mundësi edhe më afërt për të provuar edhe në sferët të ndryshme botës. Profesor, sa do që të mundohemi të ishtojmë arsyet për marjen e një vendimi për largimin nga vendlindja, ne nuk mund të anashkallojmë aspektin ekonomik. Kur them aspektin ekonomik, parën se gjithash kam në mendje papunësine madhe vis-a-vis varfërin. Sa këto dy segmente ekonomike ndikojnë në vendimarjen e të rinjëve, por edhe familjarëve, për të kërkuar një perspektiv më të sigurt jashtë vendit. Gjithsesi, si që të dy këto janë në faktor vendimtar për të larguar nga shkaku që se cili individ apo familje kërkon një rrugdalje për mbijetes dhe natyrisht që kjo në një mënyrë i detyron për të gjithë alternativa tjera. Mirë po, në një mënyrë thjeshtë
këtu mbi të gjithë duhet të fajsojmë faktorin njeri, nga shkaku që faktori njeri është ai që përfaqëson edhe mjekësinë, edhe ekonominë, edhe politikën, mbarë shoqërinë, kështu që pjesëmarrës dhe fajtor në këtë jemi të gjithë, nga shkaku që ne nuk kontribuojmë në profesionet tona, në veprimet tona, atë që të jesim përpara. Në anën tjetër, duke marrë parasysh për një student që kryen ciklin e parë të studimeve, të dhënat botërore thonë që ajo është një kosto prej afër $130,000. Do të thënë çdo një me përgatitje superiore që largohet jashtë shtetit i kushton dhe ti humb ata $130,000. Po që si të llogarisim në këtë mënyrë, atëherë shohim se sa është humbja e madhe, por duke marë një ribashkim ose kombinim të teorisë me praktikën, ne mundemi që edhe biznesin privat të angritim. Po edhe këtu është një amulli tjetër nga shkaku që interesi edhe i biznesit është i vogël për t'i pranua studentët. Nga shkaku që studentët që gjatë shkollimit, ata mund të aftësohen në për veprimtari të ndryshme të profileve të ndryshme. Kështu që me përfundimin e studimeve, ai në një mënyrë është i gatshëm që të balafaqohet me vetë problemet e punës. Në të kundërtën, kur ai vetëm balafaqohet me çështje të problematikës teorike, e ka vështirë dhe kështu që në fund përfundimi del dhe ka një gjykim të tillë që shkolla nuk është në nivel. Mirë po, të dhëna tjera thonë edhe ndryshe. Nga shkaku që një pjesë e madhe për këtyre shkollave, se ne nuk kemi ndonjë ndryshim të vogël nga shkollat përëndimore, pse nuk kemi nga shkaku që ata student të cilët këtu nuk e gjenë vehten, largohen jashtë e gjenë pikrisht në ata profesione, në ata drejtime të cilët i kanë krye këtu. Që do me thënë se këtu mungon një diçka tjetër. Si pas të gjithave, si shduket, mungon qëndrimi. Qëndrimi i jonë, qëndrimi, do me thënë, i shkollës, i politikës, i rrugës, i të gjithë institucioneve, në balafaqimin e këtyre probleme dhe në zgjidhjen e probleme. Nga shkaku që një pjesë të tyrve që kanë zënë punë, ose kemi edhe familje të atilla që kërkojnë çështje të punësimit të fëmijëve të tyre, po thonë, të gjejmë një punë, po mos shkojnë në punë. Dhe thonë, të siguroj të hyra e të mos shkojnë në punë, gjaj që kjo është fenomen vetëm... Profesor, kur jemi këtu të aspekti ekonomik, vetëm të dhënat e enti statistikor, thonë se po thuaj se 1/4 e qytetarve në Maqedoni jeton në varfëri. Apo me shifra kjo ka 460,000 banor, ose në përqindje 22.2% nga numri përgjithshëm. Me luftimin e varfëris, a mund të shpresojmë edhe në parandalimin sa do pak të kësaj dukurie? Unë kam një bindje tjetër që varfëria është në përqindje edhe më të madhe. Nga shkaku që po që se janë marë nga statistika ata të cilët janë në asistencë sociale, e numër është dukshëm më i madh i atyre që edhe nuk e gëzojnë asistencën sociale. Mirë po, çështja e daljes nga varfëria nuk bëhet vetëm me çështjet e politikave. Nga shkaku që ndonjëherë politika dhe asistencat sociale e destimulojnë individin që ai të ballafaqohet me vetë veprimet e punës. Ka raste të shumta që janë të vetë kënaqur me asistentën sociale, rri edhe nuk bën asgjë. Mirë po, ndoshta ndonjëherë është mirë që kjo edhe të ndërpritet, që të shohin të gjejnë rrugë të tjera. Po. Në anën tjetër, tek ne shqiptarët, përqindja e varfërisë është më e madhe, po fal në një mënyrë traditës dhe mbështetjes familjare, këta disi ja dalin. Gjëra që po që se do merren e këta është me të vërtet shumë tragjike. Unë falë, pajton plusish me konstatimin e profesorit dhe deshta vetëm të pyetja juaj, e kam vërejtur që një farmënyre dhe mi bazën e në disa analizave të të ekonomike dhe disa konstatimeve të profesorve mi bazën e ekspertëve ekonomist që në publikën Maqunis thelbi kryesor i krizës ekonomikës humbja shtesës e mesme.
Ferrara, në Republikën e Maqedonisë ekzistojnë dy pole të shtresave politike, në kusht edhe ekonomike sociale të popullit, pra shtresa e të varfër që janë shumë të varfër dhe shtresa e të pasur të cilën kanë një oligarki të pasur që kontrollojnë gjithçka në vendin tonë. Dhe shkrirja e klasës së mesme. Dhe shkrirja e klasës së mesme ka reflektuar mandatin në krizën edhe sociale edhe ekonomike që në kusht është edhe aksesi kryesor i migrimit, si impuls kryesor i migrimit në kusht të trive. Pra, kur kemi një politikë socialdemokrate, të cilën reflekton mbi një shtresë të mesme ekonomike, nuk kupton edhe ulën apo se stabilizimin edhe ekonomik dhe social të popullit. Prandaj them esenca kryesore është që është sulmuar dhe është katalizatuar koncepti i shtresës së mesme sociale dhe ekonomike të popullit. Në kohësisht kemi të bëjmë edhe me standardin jetësor, të cilën është shkaktruar standardi mesëm, të cilën të gjithë shtresa e varfër nuk po ka potencial të arrit në shtresën e mesme, dhe sa shtresa e pasurve ka kryuar një lloj avantazhi dhe një opusi të madh zbrastire mes kësaj shtresës së varfër, të cilën nuk ka potencial për të kontrolluar edhe këtë element. Prandaj kemi të bëjmë me një oligarki jo fair, me dorë zhatur të Adam Smithit, të cilën reflekton mbi krijimin e një shtresë të varfër. Po mirë, këtu unë duhet të them që thjesht me çështjen e ekzistimit të shtresës së mesme nuk duhet të shtruar dilema kemi varfëri ose nuk kemi varfëri. Shtresa e mesme është indikator që gjendja pajton. Besnik profesori Ceku se zdomen se shtetit i kushton edukimi, shkollimi, arsimimi, qoftë i një personit të shkollës së mesme, po mos të flasim edhe për arsimin sipëror. Ditë më parë, deklarata e ministrit të shëndetësisë të Gjermanisë bëri buj në vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse ata dolën me një propozim konkret që shteti Gjerman, sipas statistikave dhe nevojave që pas 10 apo 15 viteve do të kenë nevojë për punëtorë shëndetësor, ata janë të gatshëm që të ndihmojnë në financimin e kuadrit shëndetësor në vendet përkase, që më pas përfundimit të shkollimit, ata të mund të punësohen në Gjermani. Unë edhe ashtu para prakisht desha të ndërlidhen pak me të dhënën që një dhënë informat që e dha profesori ndëruar, që një krimi, një kuadri ka një kosto prej 120.000 dolar, dhe po që se i njëti migran, kemi dy ose më te për dëme për shtetë. Në me thënë, aspektin bugjetor, financiar është nënkuptohet, mirë po aspekti i vetë kuadrit, mungesës kuadrit, se për të zëvendësu një specialist, do me thënë, nevojiten mëse 2-13 vite ose më tepër, që të zëvendësohet një person i cili ka qenë kuadr, apo një mjek 6-7 vite, do me thënë, që ka ikur nga shteti jonë, dhe kryohet një loj bëshlok. Ai bëshlok nënkupton që mjeku në dhënjen e shërbimit mjekësor ndaj pacientëve fillon të stëngarkohet me pacient, që me kalimin e kohës rezulton me një sindrom, të neve e quajmë sindrom burnout, fillon vetëm se ma nuk mund të duron. Edhe ndërsa ajo që desha të lidhe me Gjermanin që përmendet, me deklaratat, me strategjinë e tyre, unë kisha nderin që një kohë të jemi edhe një si koordinator nacional i organizatës botërore shëndetësisë për Maqedoni. Në suazat të vetë filiales në Maqedoni, ekzistojnë 12 i quajnë ato focal point. Edhe ato miren me analizat, me dhënat, dhe në bas të asaj të dhënave që rjedhin, krijohet një strategji ndërkombëtare. Këtu ngecet puna në shëndetësi. Këtu ndoshta mund definohet. Ekspertët janë në dispozicion pa ndalë nga anë organizatës botërore shëndetësisë. Mirë po, krimi apo hartimi i strategjisë ndërkombëtare, për shembull për shëndetësi, pastaj planeve akcionare, nënkupton edhe implementimin edhe monitorimin e implementimit të atyre planeve. Këtu ndodhë ngecja në fakt në shëndetësinë e Maqedoni, ndërsa ajo e shëndosha që është në shtetin e Gjermanisë, vetëm se kanë hasë problematikë dhe duke i pa statistikat, të neve ekzistojnë metodat ndryshme të mënyrës indirektit parashikimit të gjërave në bazë të statistikave, ato mundohen që duke inkuadruar politikën shtetërore, të gjenë masa për parandalimin atyre probleme.
ndërsa te neve ngjecja ndodhet pikërisht në këtë punë. Domethënë nuk ka diçka shumë të çëndosh për të sa do pak për ta menjanu atë. Kur jemi këtu te statistikat vetëm edhe këtë se nga rreth 170 punonjë shëndetësor në vit kërkojnë largim nga puna. Këto të dhëna nga Oda e Mjekëve. Vetëm në vitin 2018 deri në muajin qershor janë lëshuar 173 certifikate për punë, specializim dhe migracion. Marë në përgjithësi, këta në mjek apo punëtor shëndetësor që kanë lëshuar vendin dhe nuk është e sigur dhe nuk dihet se a do të kthehen më këtu. Në bazë të një para praktikë që përmenda një hulumtim tjetër që e konsultova para disa ditësh, në bazë të asaj statistike që kanë intervistuar mjek që vetëm se janë shumica e tyre janë të vendosur më në Gjermani apo në Sloveni, dikon 45% prej tyre në mënyrë kategorike mohojnë këthimin e tyre në vendlindje, qoftë edhe në qoftë se i përmisohet dukshëm gjendja stimuli financial, qoftë se i ipen premtimet mëdhaja, do me thonë, si historikisht situata që në shëndetësi ka krijuar të ata botë kuptim që nuk ka shpresë, edhe andë, për atë shkak, thonë, deklarativisht, thonë që ne nuk mendojmë që duhet këthejmë në shtetin anë. Mirë, këto dhe të shtoj në këte nga shkaku që për një vend është gjithësësi strategia vendimtare. Këto në Maqedoni, prej në vetësimit, kemë vetëm një strategi ekonomike. Në anën tjetër, strategi për zhvillimin e populatës ne nuk kemi. Gjermanët, italianët të tjerit bëjnë, do me thanë, gjithni zhvendosje dhe plotësime të strategjive të tyre zhvillimore. Jo sigurisht jeni dëshmitar që një pjesë e madhe atyre që kanë kërkua vendosje apo punë në Itali e kanë gjithë më me kolaj. Kjo është si çështje e problemit të zvoglimit të natalitetit në Itali. Rasti identik është edhe në Gjermani. Gjermania balafaqohet me plaket të popullsisë, prandaj jo rastësisht kuadrot, si që janë mjekët të teknologjisë informative e profileve të tjera, të cilët në një mënyrë do e plotësojnë zbrastirën e vendeve të punës, po në anën tjetër, se cili që shkon, ai nuk kthehet më. Dhe në këtë mënyrë, mbajnë numrin konstant, nga shkaku që një ndër faktorët për të qeni fuqishëm dhe i madh, është edhe numri i popullsisë. Të italianët, për shembull, parashikimet kanë qenë që në vitin 2030 do të ketë 15 milion shkurtim të popullsisë. Gjithsesi, një ndër problemet tjera që ne balafaqohemi edhe me çështjen e arsimit që e bam 3 vjet, 4 vjet, kjo ishte çështje e politikave të shteteve të fuqishme ekonomike, po me mplaket të popullsisë dhe për në tregun e punës që të vi një gjenerat pak më herët. Neve nuk na përgjigjesh. Ariton, u përmend disa herë përpilimi, hartimi i strategjive. Është fakt e shqetësueshëm rreth 70% e shkencëtarëve të rinë në Maqedoni planifikojnë apo mendojnë për të ikur nga vendi. Komuniteti shkencor ka përgatitur një strategji kombëtare të ashtu quajtur 2018-2028 për krijimin e kushteve për parandalim. Mirë po, a nuk është një afat pa kohor i zgjatë se dhe brenda 10 viteve të arshme do të ketë për këtë të zbatohet kjo strategji? Unë jam pro koncepteve dhe planeve afatgjate, por në kriza eminente të cilët tashmë jemi pjesë e përvjetimit e kësaj krize, nuk është në bazën e efikasitetit dhe kualitetit për realizimin e një problematike të tillë. Sepse krimin i depresioni rinor intelektual është elementi kryesor i ndihmërisë të këtij migrimi dhe mendoj që neve na mungon vetëm strategji dhe projekte më praktike, pragmatike dhe njëkohësisht me bazën e efektit të sigurt. Prandaj them që dhe këto strategji janë të mirë se ardhura, por bazoj që esenca kryesore e elitës shoqërore dhe ndikuese për politika rinore pe trajtojnë imigrimin e të rive dhe problematikën e depresionit politik rinor mbi bazën e një problematike minore.
dhe jo mbi efikasmërinë madhore. Pra, trajtimi i problemit fillimisht duhet të jetë me efekt madhor, në bazën e rujtës së cilësisë dhe vlerave intelektuale rinore, dhe mandej stimulimi i tyre me bazën e praktikës të aksesit intelektual rinor. Mendoj që gjitha politikët janë të pranueshme për uljen e efektit të migrimit, por mendoj që duhet politika eminente afashkurt të realizohen për parandalimin të minjëhershëm të emigrimit të trive, sepse thash edhe njerë që koncepti i ikjes së trurit është efekt edhe kombëtar i degradimit kombëtar, por edhe njëkohësisht edhe uljes së popullsisë të shqiptarëve në Pelikën në Maqedoninë, të cilën ka dhe problematika ose probleme tansore që mund të shkaktojë. Prandaj them që kjo politikë është e mirëseardhur, por mendoj që duhet të ketë edhe politika më konkrete. Nëse doni, unë mund t'i... Jo, ne do të kthehemi sërish se përveç paknaësisë ekonomike, me siguri se ndikim të madh ka dhe jo stabiliteti politik, për të cilin do të bëjmë fjalë pasi që të ndjekim anketën të cilën e ka realizuar kolegu Amir Duraku me qytetarë të rastit në Shkup, se çka ata mendojnë për dukurinë e largimit të rinjeve dhe familjarëve jashtë vendit. Ta ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Gjendja ekonomike politike të dyja të bashkë. Katastrofe, po më mirë për vëllaqja, shka për da, këto ka t'i shka? Kjo është deke këtu. Po, krize ekonomike, hajde, a është dikush në punë, jo? Po, jo, mërë vëllaqja, shkojnë, punojnë, vëngjënë, kur gjonë s'mirë atë vesh, hajde. Kjo krize ekonomike s'ka. Unë vetë, fëmijët më që këmë, vesh, vendrojnë që shkojnë të një e këmë, për jashtë, edhe ki qetri, qëka të bësh këtu? 200 euro. Po, ma mirë është, shqiptarët që ka në gretë, që në gretë këta jo... Evropa i ka në gretë, ka në drejtë shpia, vende, njënë, e qetra, punojnë, me shka këtu? E, unë i penzi, 10.000 dinarë, qëka të bësh ma 10.000 dinarë? Ma keqë së më në bëhet. Me ndoni se s'ka këtu vene të rejtë punës? Po s'ka, një e shifë në vetë, e fakt është. A duhet kryojnë kushte për atë? Po duhet kryojnë, përse më banë zgjerët? A vërrejtë mungese ti në vend? Po të është vërrejtë se dhe në për në administratën e shtetit shumë të rikën fillu të largohen. Nuk shofin perspektivë, nuk shofin adhë mëri, rogët e ulta. Kretat janë ndikojnë. Strashna, ne u shumë punë keqe, por ky është realiteti për fat të keq. Por jo që nuk ka dhe të ne kushte, por në perëndim me siguri ka kushte më të mira. Spari duat them se nëse vëzhgoni numri studentve, çdo ditë më shumë rritet, do me thanë të rritë janë të interesuar që të regjistrojnë fakultete, shumica për tyre mbarujnë fakultetin, mirë po dëshprimi tyre fillon pasi që e kryen fakultetin, pasi që mundësit për punë janë shumë të vogla. Nga ky shkak se nuk kanë mundësi të punësojnë, ato kërkojnë alternativa më të mira, dhe normalisht alternativat më të mira kërkojnë në vendet cilat kanë më shumë zhvillim, si që janë vendet perëndimore, dhe ky mendoj se është shkaku kryesor pse ato lëshojnë vendin e tyre. Po, jemi në studio. Profesor, përveç qytetarët e anketuar, përveç theksojnë shkaqet ekonomike, po të them si kusht të dytë, si alibi i dytë për shpërngulje, përmendin edhe jo stabilitetin ekonomik, ndikimin e politikës. Çka mund këtu të pritet në këtë drejtim? Po jo, rastësisht ndarja e migrimeve ndahet në ekonomike, politike, sociale, të krizave të ndryshme, dhe këta, do me thënë, ne të gjithë këta elemente, po thuaj se i kemi këtu në vetë. Dhe natyrisht do reflektoj në forma të ndryshme të cilët do largohen. Mirë po, është çështja se që të bëjmë në këtë rast, si të ndalen këtu. Nuk mund e ndryshe të ndalë, po që se ne nuk e ndryshojmë vetë vete. Do të ndryshojmë, do të ti ndryshojmë në të gjitha segmentet, do të ndryshojmë shkollën, do të ndryshojmë politikën, do të ti ndryshojmë institucionet, do të ndryshojmë edhe etikën e mjekut duhet të ndryshojmë. Ka shkaku që edhe ata që i kemi, themi që i kemi, po kemi edhe të atil të cilët thjesht nuk meritojnë që t'jenë, njësoj si kurse që edhe të them provenjensës time, edhe ke rase edhe atje, apo edhe në rini, kështu që ne duhet të ndryshojnë vetë vetën. Pa ndryshojnë vetë vetën, nuk kemi sesi, dhe natyrisht të kemi qëndrimet tona, të rrisim nivel një etikës, dhe moralit, kemi një moral, edhe
të rritë duhet në një mënyrë të kenë mbështetje më të madhe, nga shkaku që ata energjia është të rritë, guzimi është të rritë, ndryshimet i bëjnë të rritë, të moshuarit nuk mund t'i bëjnë ndryshimet. Dhe duhet të jepet shansi atyre që ata të jenë në krye të veprimtarive dhe punët televizin, po natyrisht stimulimi material duhet gjithsesi të jetë ndryshe. Po që se punëtorin e krahut do jeti paguar, ja, kushtimisht të një 500 euro të jeti paguar, ai nuk do, asë njëherë nuk i shkon mëndja që të largohet marë rrugën e mërgimit, ka shkaku që logarit për sëri do i dalin të njëjtë atë barabartë, po në anën tjetër të lësh fëmijët, të lësh bashortën, të lësh familjen, të ikish nga shkaku që familjarisht është e pamundur që të migron. Këto janë probleme që, do me thanë, në një mënyrë duhet të zgjidhen në korniza ligjore dhe institucionale, me qëllim që të jetë një besim pak më i qëndrueshëm, një dashuri më e madhe ndaj vendit, ndaj punës, ndaj institucioneve, por edhe anasjelltas, edhe ata të kenë një respekt tjetër për individin. Zotri Besnik, u përmendën edhe nga ta anketuarit se një prej shkaqeve është edhe ajo ana materiale, finansat, pagat e ulta. Sa kjo ndikon në sektorin shëndetësor? Këtë e them gjithë një duke patur parasysh edhe ministrin Filip Shqeqili paralajmëroj një nga masat për parandalimin e largimit të punëtorëve shëndetësor nga klinika dhe ordinancat e Macedonisë drejt Evropës perëndimore, ishte edhe rritja e rrogave, pagave. Ashtu, si që përmendë edhe më herët, ky problemi i migrimit është problem multidisciplinar. Duke përfshirë anën politike, anën ekonomike, anën infrastrukturore, anën e sistemit edhe anën tjera. Pra, mirë po, në esencë, theksi veçanti vendohet anës ekonomike, shkaku se deshëm apo s'deshëm, ne duhet të mbijetojmë. Për të mbijetuar, kemi nevojë për ato një burim të ardhura. Edhe përshtypjet e personalit mjekësor, po edhe vetë mjekëve në përgjithësi, në kampusin universitar, po edhe në shtetin tonë, në shikim të par, ankesa e tyre parimore është rritja e pagave. Në po, kronologikisht nëse këthejmi pas, kjo rritje nuk ka ndodhë një kohë shumë të gjatë. Ndërsa, po që se krahasojmë nivelin e pagës në shtetin tonë me shtetet në rajon, do me thanë me automatizëm mund të konkludojmë se vetëm se kemi mbetë të fundit. Edhe kjo është një element dekurajues të personil mjekësor. Duke pas parësysh për shembull nëse marim si referencë shtetin e Kosovës. Ato paranojmë ruan që prej një në janar do të ketë një pagë që akoma nuk kam rritene. Po edhe me paralimrimet e aktuale që janë tani, nuk do të mbërinë ajo pak. Do më thanë, mendoj që kompenzimi i dëmi që është kaktuar dhe në më tani në shëndetësi, do të bëhet me masa edhe më radikale. Disa prej masave që paralimrojë ministri ishte edhe punësimet e reja dhe riorganizimi i sektorit të shëndetësis. Sa këto do të këshin mund të parandalojnë, sa do pak këtë dukurinë? Po, mendoj që e zbutin dhe ridiku, mirë po du të patu për asyrë se në të njëtën ko kemi edhe pensionimet të shumëta të ekspertve tanë, profesorët tanë që kanë filluar vetëm se të shkojnë në pension. Në më thanë, kompenzojnë me mjekë që janë në fillim të stadit të studimit ose të punës, që me automatizëm kryan një bëshlok në punën ndaj pacientëve, me që, si që thatë ma herët, sigur edhe në shtresën shoqërore, egziston ajo faza e mesme, edhe në shëndetësi ka mjekë të ri, specializant, të sapo specializuar dhe profesor. Mirë po, një gjenerat ma e mesme nuk egziston. Ajo ura kaluese... Një vakum i dukshë. Po, mungon ura kaluese prej gjeneratës e ekspertve, deri të mjekë të ri, do me thonë mungon për cjelja e përvojës. Në bisedën para prake me profesorin, u theksua një sen shumë e rëndësi ana e përvojës dhe ana e njohurive. Dhe më thonë, du të kombinojmë që të dyja në mënyrë që të kryojmë kuadrat cilësore, me që ne e dim se shtetion
nga vetë fakti që pranohen gjithë mjekë në shtetet evropiane, të më thonë, neve kemi prodhuar kuadër cilësor, me që janë të mirë pritur në Gjermania dhe në vendet tjera. Mirë po, konsideroj se duhet dërmiren hapa edhe më të mëdha, edhe më konkret, krahas punësimeve, po edhe në edukimin e kuadrit, në trajnimin e tyre, në angazhimin e ekspertve ndërkombëtar, në sjelljen e tyre në shtetin tonë, në mënyrë që të përcjellet më tepër dhe në mënyrë më të mirë, më të tërësishme edukimi, do të thonë njohuria e tyre në vendin tonë. Në të kaluarën në shëndetësi konkretisht, mjekët tanë dërgoheshin jashtë për edukim. Ishte harxhimi shumë më i madh, kishte pengesa ligjore, me që një mjek që se shkon për shembull në shtetet evropiane apo në shtetet e bashkuara të Amerikës, paraprakisht duhet licenca e tij, ka procedurë ligjore për t'u pranuar atje, vetëm për të qenë disa muaj. Ndërsa po qëse njëti profesor, ekspert nga shtetet e huaja, vinë tek neve, dobija shumë e madhe, me që nuk e mëson vetëm një person, po e mëson një ekip tërë, e për cilë njohurinë të gjithë ata që janë ambicios dhe kanë nevoj, apo kanë shprejnë dëshirë për të bashkëpunuar me ekspertët që vinë në vendin tonë. Vetëm një shka dhe të sejtëtur në qështje në shëndetësis, një maksim thot që shëqëria duhet të kujdesit të ketë popullat të shëndosh, e jo të kurojë njërës. Kështu që edhe në sistemin shëndetësor, mjekut jep një normë, ke kaq palë, për ndryshe nuk e plëcion atë, nuk e gëzon edhe pagën. Nuk është një model në të cilën mund të planifikojmë me normë që 50 apo 60 pacient apo 30 pacient i ke ose nuk i ke, ose dhe çështje të tjera me urgjencë të cilët janë. Imaginoni ju të shimë, ndodhë mua një diçka këtu, edhe unë nuk ka, si jam paraqita atje, nuk më mërë. Planet e këtila, këto është një thjesht, një planifikimi që roditur është, në të cilën duhet të bënë ndryshime, dhe në një mënyrë një kujdes më të madhë për shoqërinë. Dhe më thamë, letë ketë mjekë më shumë, letë ketë stomatologë më shumë, po letë jenë në këtë rastë populata duhet më e shëndoshë. Ju e dini që kejnë dëgjua dhe në përmedia, që shumica paraqiten për urgjensë, thotë do presisht ti se në radhë nuk je. Kuptoni? Ariton, gjithë një jemi tek jo stabiliteti politikë. Zgjatja e tranzicionit politikë, Macedonia kaloi disa periudha të krizave të thella, që zdo menë se prekan edhe sistemin e vlerave në përgjësi. Sa e gjithë kjo pashyrë, sa e gjithë kjo mozaik ka ndikuar, apo ende ndikon, të të rinjët në veçanti, po pse jo dhe tek familjarët për të marrë një vendim për të larguar nga vende? Unë për parafrazoj, do të thënë, situatën në Fransë. Populli francez triumfoj. Kjo ka të bëj me krijimin e vetes dhe kulturës qytetareske, të cilën i trajtojnë edhe problemet. Mendoj që nuk po fajsoj përsëri, do të thënë, konceptin e problematikës kryesore të cilën mbetet sistemi politik dhe mungesa e pavësisë dhe vullnetit të realizimit të interesave rinore. Por është edhe një pjesë e problematikës, besoni që do pajtoheni, mbi bazën e vetes për mos reagim dhe mos reaktivizim të qytetarëve, mbi bazën e trajtimeve të problematikeve. Sot kemi rritje të skajshme të derivatave të naftës, kemi rritje të skajshme të çmimeve të rrymës, kemi domethënë të rritje së skajshme të bukës. Dhe të bukës, pra, dhe atë kemi rritje të majme të standarde shoqërore dhe ne nuk po reagojmë. Dërsa në Francë vetëm 6 cent është rritur standardi i sistemit të naftës dhe kjo ka të bëjë me një reflektim të madh të popullatës. Pra, problemi esencial kur tek të rritë është solidarizimi të mirës e përditshme. Pra, ne jemi shumë të fuqishëm për realizimin të mirave tona personale, por jo për realizimin të mirave të përgjeshme. Por në zhargonin popullor, oborin tonë e pastrojmë shumë mirë, por lagjen tonë nuk kujdesim me as pak. Pra, ndaj është, kryesisht duhet të fokusohme edhe të ngritja e vetes dhe aktivizimit, qoftë të organizatave jo qeveritare, qoftë të agjencioneve qeveritare, por qoftë të reflektimi i drejtë për drejtë i popullit, për trajtimin dhe interesave politike, dhe një kosisht sepse sa më larë politikës është më ftof, po sa më nëse politika, nëse nuk mirësh me politikën, politika mirët me ty. Dhe pra ndaj themë që kjo konsens shkencore politologjisë reflekton edhe të problematika kryesore e vedijës qytetarë dhe politike, sepse ne
të gjithë i trajtojmë brenda familjeve tona, por kemi vullnetin e pak të reagojmë ose të protestojmë për problemet tona. Prandaj këtu është qëndrimi i problemit kryesor për trajtimin njëkohësisht të zhvillimit të problemeve tona rinore. Ariton, janë shqetësues edhe disa të dhëna që kemi marrë nga Universiteti Shtetëror i Tetovës dhe nga Universiteti Evropës Juglindore në Tetovë, ku nga udhëheqës të lartë të këtyre dy institucioneve të lartë arsimore shqiptare në Maqedoni, është evidente fakti se gjatë 5 viteve të fundit dukshëm po zvoglohet edhe numri i studentëve. Ju si kryetari i forumit rinor, me siguri se keni të dhëna të juaja, ballafaqoheni ndoshta edhe për çdo ditë me informata të këtij lloji. Sa kjo do të reflektohet në shoqërinë, të themi, kushtimi shqiptare në Maqedoni, ikja e trurit, ikja e kësaj pjese vitale të shoqërisë? Zotriu, pajtojmë plosisht, sepse unë e thashë edhe problematika kryesore është mungesa e stimulimit të trurit ose intelektualizmit rinor. Tek ne nuk kemi shumë politika o stimuluse, të cilat do stimulonin, do thotë, edhe avancimin e intelektit, por edhe të studimit të vetë të rive në pjesë e universitetet ose arsimit të lartë. Mungojnë bursat, mungojnë trajnimet, mungojnë njëkohësisht organet të cilat do të trajtonin problematikën për stimulim të cilësisë arsimore në vend. Pra, të gjitha tre komponentët ndikojnë që të zgjidhen alternativën tjetër dhe më të fuqishme ose më të rëndë për të larguar nga familja dhe për të ballafaquar me një sistem më cilësor arsimor, ku respektohet digniteti dhe integriteti intelektual. Pra, respektohet vlera intelektuale rinore ose truri intelektual rinor. Sepse teoria pa praktikën është e zbek dhe njëkohësisht kjo është edhe esenca kryesore e mangësis të cilën kemi të bëjmë me ikjen e trive, të cilën nuk për respektojnë ardhmërinë e tyre brenda vendit, por jashtë saj, duke pas parasysh se kemi një fuqi përmtore të garantuar atje, nëse kryem fakultetin atje, grisim nivelin intelektual në nivelin e dytë të ciklit e dytë ose të ciklit e tretë, njëherë kemi një punë të garantuar dhe një kohësisht të respektimit të vlerave tona intelektuale këtu. Pra ndaj them që kjo është problemi esencial që nuk i besojnë sistemit arsimor, nuk i besojnë sistemit ekonomik të cilën nuk sinkronizohen mes dy këtyre komponenteve dhe balansi këtyre dy komponenteve krijon një disbalans të theksuar të cilën garantojnë si argument për të larguar jashtë vendit të rit. Profesor, përveç arsimit si përror, është evidente dhe zvoglimi, rënja rapide e numrit të paraleleve dhe numri i nxënësve në arsimin fillor dhe të mesëm. Sa është kjo një tregues real për politikat migruese të një vendi? Shikoni tash, duke u kthyer paraprakisht në vetë rënjën e numrit të studentëve në arsimin universitar, atje ka edhe faktorë të tjerë, për shembull kjo gjeneratë është gjeneratë e luftës. 2001 bëhej luftë, kështu që është një arsye që të ketë një rënje të këtij. Në anën tjetër, sot edhe familja vetëdijsohet, nga shkaku që nuk është ajo që lindin 4-5 fëmijë, Zoti i ka dhënë, kuptoni? Mirë për tani e di që kërkesat janë të mëdhaja, edhe arsimimi, edhe mirëqenja e vetë fëmijëve, familjes, në këtë mënyrë ka një edhe një planifikim të familjes. Në anën tjetër të këta, në mësimin parashkollor, pikrisht është kjo e atyre familjeve të cilët janë të larguara dhe natyrisht do fëmijën të ketë pranë vetë vetës. Dhe kujtoj që është edhe ky faktor që thjesht ndikon në rënjen e fëmijëve parashkollore. Kjo dëgjoj në Malsi, për shembull, janë klasë me dy nxënës, me një nxënës, edhe në pjesët urbane, edhe atje ka rënje, do me thënë, të vetë fëmijëve, atë nxënësve në fakt, por kjo thjesht ka të bëjë me të gjithë këto faktor dhe problemet të cilët edhe paraprakisht në pyetjet para prake u përmend. Po, profesor, po jathë një dhëmë thotë se për një vit shkollor vetëm në rajonin e Pologut, në bi 100 deri 150 nxënës lëvizin, regjistrohen dhe që regjistrohen. Sa është kënë indikacion për emigrimin real? Atë të mbrenqëm që folit pak më parë dhe të jashtëm? Kjo në këtë rast pjesa është e mbrenqme në një mënyrë pak më e vogël se sa pjesa e jashtëme. E shkaku janë të gjithë këta të cilët u bashkohen familjeve, janë të moshës
më parë, jo që një pjesë janë akoma, janë atje, po kur arrinë çështja për shkollë, ai atëherë paraqitet si numër, edhe në këtë rast zvoglohet me që kthehet në vendin në të cilën vepron. Ky është faktor, do me thënë, me rëndësi, që ne duhet të bëjmë politika të atila se si, për shembull, të kemi një kthim të këtyre emigrantëve. Nga shkaku që në të shumëtën e vendeve në botë janë të njohura këto veprime, fillimisht migron, bën një kapital, atje zbehen kushtet për afarizëm dhe natyrisht do gjejë një hapësirë tjetër në të cilën thjesht do investoj. Ka raste të tilla që në një mënyrë i bëjnë, por edhe atë faktor kryesor vendimtar është çështja e politikave se si do i presin. Do me thënë, si do e presin atë kapital dhe si do e kanalizojnë. Ju po të merë një Gjermani, Gjermani keni më tepër Amerikanë të cilët kanë investime, në Amerikë keni Gjermanë, në shtetet tjera është një miks i këtillë, është nga shkaku që u krijon kushte, u krijon favore dhe në këtë mënyrë motivohen dhe ata natyrisht që gjenerojnë të ardhura më të mëdha, rrisin kapitalin e tyre. Profesor, pothuajse kanë kaluar 6 dekada të fillimit të procesit të dukurisë migracionit të shqiptarëve në botën perëndimore. Për këtë afat kohor, ashtu si të këtë grumbullimi i kapitalit, po neve në Maqedoni konkretisht, janë raste shumë të rada kur kemi investime nga mërgata apo diaspora jonë. Duhet këtu shtetit të krijon kushte pak më të volishme, të jep disa prioritete, disa përparësi që të thith atë kapital? Mirë që e shtruat këtë pyetje që në mandatin tim, kur isha në Agjencinë e Migracionit, këtu solla investitorë të cilët ishin me origjinë pikërisht nga Shkupi për të investuar në Maqedoni dhe të njëjtit në një mënyrë ishin të injoruar dhe nuk u jepeshin ato favore të cilët thjesht çdo njeri do i bënte. Apo investuesit të huaj. Po, dhe këta po të njëjtit investimin e bën në Bullgari e bën. Dhe me thënë, gjithni duhet ta përgdhelish atë i cili në një mënyrë do rrisë vende pune, do sill të hyra, por thjesht duhet t'i kryesh një klim. Duhet pa klim, askush nuk do vjetë investuar. Zoti Besnik, në Gjermani, në diskutim e sipër është debati për miratimin e ligjit për migracion, apo për të huaj, si që quajnë ata, dhe në krahasim me ligjin aktual, paralajmërimet janë se ky do të jetë një ligj shumë më liberal, i cili pritet të hyjë në fuqi me 1 janar të vitit 2019, ku jepen favore të shumta për ata persona të huaj që dëshirojnë të punsohen në Gjermani. A është kjo edhe një rizik shtesë, një rizik plus për konkretisht për sektorin shëndetësor në Maqedoni? Patjetër që është një faktor shtesë riziku në këtë rast, me që ne në qovë se analizojmë rastin e zbutjes kriterëve të shtetit dhe Gjermanisë ndaj punëtorëve shëndetësor, e shohim që në etapa muajsh apo vitesh, nga vitin e vit, vetëm se zbutën ato kriterë, me që si pas atyre, dhe me thënë, si pas statistikave që i kanë pas, apo hullumtime që i kanë pas, nuk është arritur targeti, cilin e kanë pas të qëllim i sigurimit të punëtorëve shëndetësor, dhe alternative vetme ka qenë që zbutja e kriterionë. Ne dime edhe që për shembull në vitin 2010, Organizata Botërore e Shëndetësisë kishte një kod global që ka qenë një aksion shtesë të shtimit të njohjes së, për shembull, së diplomave të universiteteve të ndryshme nga Afrika. Kanë analizuar gjendjen e arsimit, për shembull, në disa shtete të Afrikës dhe kanë iniciuar një marrëveshje që të pranohen certifikat apo diploma apo grada tjera të universiteteve nga Afrika në shtetet e Evropës. Në më thonë, është një loj, si më thonë, një zingjirë që i tërheq personelin mjekësor apo punëtorë tjerë, pa varësit se qëfar janë, nga shtetet që janë të zhvilluara, në ato në zhvillim, dhe ato të pa zhvilluara.
ato shtetet e zhvilluara i tërheqin këto në zhvillim e sipër, ndërsa ato në zhvillim duhet të mendojnë ose ti mbajnë ose alternativ tjetër. E keqja është të neve as e para as e dyta në udohet. Ndërsa Gjermania në këtë rast vetë shkaku që brenda disa vitesh vendosin të zbucin kriteriumet, kjo fletë që janë mëse të vetë dishëm, se kanë nevoj për personel mjekësor, e din njëkosisht se populli Gjerman, po edhe populli tjerë evropian, nuk e kanë favorit të themi profesionin e mjekësisë. Kohëve të fundit, mjekët nuk a dëshirojnë, për shembull, fëmijëve të tyre, që fëmijët e tyre të miren në mjekësime, që profesionet moderne, IT, profesorët elektros janë më të dashura për popullatën e re, dhe kjo e krijon një mungesë të personit mjekësor, ndoshta alternativa është zbutjen e kriteriumeve si anë politike e stimulimit apo kompenzimit të mungesës së personit mjekësor. Ariton, po plakje e popullsisë, rënje e natalitetit, çdo mendon se këto shtete, sidomos të veçantë të perëndimit, i detyron që të hapen për fuqitë të re punëtore. Por nga ana tjetër, kjo do të thotë se ky trend vetëm mund që të vazhdon edhe në vitet e ardhshme. Ne si popull shqiptar, do të thënë edhe pika e fortë dhe më e fuqishme është që kemi të bëjmë një ngritje të enormt, do të thotë, të numrit të popullsisë dhe kjo është një ndoshta edhe ana ose pika jonë e fortë. Por unë bazon që edhe ky ligji në Gjermani, të cilën konsiderohet si aurora kryesore e hapjes së dyerve për hapjen e dyra shtesë për punëtorët ose fuqinë punëtore, mendoj që ne duhet të parandalojmë bazën në një fushatë të ngjësisë. Sepse edhe mbi bazën e natalitetit dhe vdekshmëria kanë të bëjnë me lidhjen e të bëjnë me vetlinën dhe familjen. Pra janë dy pika kryesore të cilat, okay, nuk e kemi asetin e tretë, kushtet financiare, kushtet profesionale, hapësira më e mirë veprimit për të përpunësim, por në Gjermania dhe vendet përëndimore nuk e kanë dy asete kryesore që është vetlinë dhe familja, të cilë bazon mbi bazën e djesisë dhe mbi anën financiare dhe materiale. Pra ndaj, unë mendoj që populli shqiptar duhet të krijojë edhe mbi bazën e vetdijes dhe vullnetit për të krijuar alternativa të reja, dhe jo vetëm të shikoj alternativa të cilat nuk dëshiron ose nuk realizon tek vendi jon, por të gjetur alternativa më të fuqishme, rrugë më të duhura për të qëndruar këtu dhe për të zgjidhur problematikat të cilat i posedon. Editon, sot ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni, Samuel Zhbogar, në një debat me studentët e Universitetit të Tetovës në temë vizionit të rinjë për BE-n, Troç deklaroi se të rinjt në Maqedoni nuk shohin ardhmëri. Ambasadorët të njerë ditë të rëgojnë edhe mënyrë të drejtë për drejtë atët të cilën politikanë ato nuk mund të ashojnë ose nuk mund të pranojnë. Pra ndaj është reale dhe nuk kam mas një diskutim që të rritë dëshirojnë të largon nga ky vend në mungesën në kusisht e progresit intelektual ose krimin e veprimeve të tyre erinore. Pra ndaj, porosia e Zhbogarit është një lloj pike alarmante tjetër të cilën verifikon atë të cilën po i themi edhe ne në studio, që jemi në një pjesë delikate dhe një kusisht është mundësia fundit për të alarmuar që ky vend është një rrezikshmëri me efekte shumë anësore dhe multidimensionale të cilat duhet parandalohet. Dhe e vetmja akses të cilën parandalon këtë pikë problematike të shtetit tonë ka të bëjë vetëm rinia, sepse këtu është kapaciteti intelektual, kapaciteti energetik dhe njëkohësisht është efektet cilën vullneti që ka të bëjë për realizimin e ardhmërisë të këtij vendit. Profesor, ambasadori Zhbogar, një prej mekanizmave, një prej masave parandaluese të ikjes të të rinjëve jashtë vendit, ka theksuar sjedhen apo ndryshimin e nevojshëm të reformave cilësore, në veçanti implementimin e reformave. Sa këto reforma do të mundësojnë, sa do pak zbutjen e kësaj dukurie? Jo pak për shumë do e zbulojnë këtë dukurie, por reformat do të zbatojnë në praktikë, jo vetëm në letër, nga shkaku që reformat të shumë të kjo shoqëri ka kalua në letër, mirë për në praktikë nuk zbatojnë, po që se nuk zbatojnë, atëherë me të vërtet demotivojnë. Kjo është alarm shumë i madhë është. Unë një kohë me liberalizimin e vizave për Maqedoninë, isha i mendimit të atil që thashë, po mirë, thashë të ashe nuset me letra e humbën vlerën. Por, për kundra zi, shofë dhe në mesin e studentve, apo studenteve,
të gjithë thonë, po edhe pak do iki, do shkoj, do martohem atje, kam gjithë atje, që natyrisht këtë nuk ka asë një reformë që mundet të ndalë, kuptoni, nga shkaku që zinxhiri është bë i gjatë, dhe dita ditës shtohet edhe më tepër. Këto dukuri i kemi shumë alarmante, unë vetëm nga sfere e biznesit disa të cilët i kam kontaktua, shofë që brenda verës në dasmat, sa dasma bëhen, 50% janë të cilët shkojnë larkë. Po që së është nusja në migrim, shkojnë dhëndri. Po që se dhëndri është migrim, shkojnë edhe nusja. Aty ku e në kushtet më të mira. Këtu nuk besoj që do të mund të gjendet dhe një bazë, dhe një masë, e cila do parandaloj zdo njërin individ për kushtet më të mira. Zdo mend që se cili do të gjej orientimin e vetë dhe atje do akomodohet ku e ka më mirë. Edhe politikat ndryshojnë. Një kohë Gjermania, edhe Austria, Austria akoma e ka akte, për kuadrët e mjekësis, i detyronte që gjatë regjistrimit të deklarohen se do e lëshojnë Austrinë dhe Gjermaninë, do këthejnë. Të shi nuk është ashtu. Nga shkaku që këto në politikat e veta shofin që u mungon ajo, do e bëjmë këte. Shtetet Afrikane, është ne i shofin pak më ndryshe, po shkollën e kanë më të shëndoshe. Nuk e dhja ke një uri që më i zgjuari në fushën e matematikës një Afrikan doli. Është e në librin e Ginisit është e. Kështu që nuk duhet në nëshmua rajonin, por natyrisht duhet në nëshmua vetë politikat, reformat dhe regulativën e cila sa do zbatohet. Mund të shkruhet mirë, po sa do zbatohet, sa do jetë e tiju. Kështu që nga kjo ne mund të pësojmë shumë dhe nuk mendoj se do të kemi në një periud të shkurëtër që do e parandalojmë këte. Mirë po, për sëri, jam optimist, po që se do jemi antare e bashkimit e Europian, atëhere do kryon edhe standardet të tjera, kushtet të tjera, dhe kujtoj që me këtë rast do kemi këthim jo vetëm të këtyre bashkë adetarve tonë, po do të ketë edhe nga shtetet tjera. Por me gjitha të ajo do si edhe një rëzik tjetër për Dembele. Profesor, kur jemi këtu vetëm do të kësha pyte në Aritonin se një nga mesajet e studentve të UTS që ju drejtuan ambasadorit të Zhbogar ishte se me antarësimin e Macedonis në BE, ata presin rritjen e mundësis për punësime. Sa është kjo shpres reale? është shpres reale, duke pas parasysh dhe thët edhe thash edhe njëherë dhe më thënë kushtet të cilën ne pojetojmë si të ri dhe respektimi i vlerave tona, por unë mendoj që ne nuk duhet fokusohemi në që shpresa jonë është vetëm bashkimi evropian si akses kryesor i punësimit. Prandaj unë apeloj tek gjithë sistemi politik qeverisë në dy polet, ato lokale dhe qendrore të krijohet fondi progresiv social rinor, të cilën nën kupton edhe kursimet e shpenzimeve të luktokracisë, të cilën në 3 mujor arrin në 1 milion euro dhe uljen e numrave të ministrave, që nuk kupton sepse ne fokusohemi më shumë të sasia se të këtësirësia. Dhe kjo ka të bëj me krimi një fondit cilë do stimulon të aksisit inovative rinore, bështetën në OJQ-ve dhe një kësështë edhe krimi në klimave të investimeve ndërkomtare. Sepse, okej, jemi pjesë një botët të mesme, mes botës zhvillimore dhe botës e tretë, normalisht që hapërojmë për konceptet politika dhe progresive ekonomike rinore, por edhe bashkimit evropian ne i duhemi. Sepse bashkimi evropian po lufton për një popullësi të cilën është plakur, pa efekt energjetik dhe mandej kërkohet edhe aksesin një kushtet rinor. Por, le të jemi si potencial nga vendion për të kontribuar në fushën e bashkimit evropian. Po, zoti Besnik, për kohet e fundit po flitet edhe për domosdoshmërin e sjedhjes të ligjit për mjek, me të cilën do të regulohet statusi socioekonomike të punësuarve në sektorin e shëndetësisë. Si dhe është vlerësimi juaj, a keni një huristi shoqate e mjekëve shqiptarë se me këtë ligjë, sa do pak, a do të zbutet situata e rënd në sektorin tuaj? Si që përmendët edhe ju, edhe gjatë kohës time, kur isha pjesë e Ministrisë Shëndetësisë, nga ana e kryetarit të shoqatës, profesor Nevzat Elezi, nisi një iniciativë, po edhe shoqata tjera, për ligjin për veprimtarinë e mjekut, që
do t'i, si që përmendi edhe profesori, do t'i jepen meritat e mjekut, po edhe përgjithësit. Po me thanë, njëkohësisht merita dhe përgjithësi, kjo është shumë e rëndësi që të theksohet etika e mjekut, etika e punës e ti, po përgjithësit të ketë një lloj mbrojtje, po edhe përgjithësi me kalimin e kohës që gjatë punës e ti me pacient, punës e ti shkencore dhe punëve tjera që i ka si obligim një mjek, të respekton ligjin, do me thanë, ligjë është, në këtë rast është aji që do vendoste për mjekët, për personeli mjekësor, dhe si pas asaj që neve si shoqat kemi konkluduar, mendojmë që është një njësme e mirë, është në proces të konceptimit të këti ligji, besoj që sa kemi pas kontakte me Ministrin e Shëndetësisë në vitin 2019, krasë këti ligji, edhe ajo që u përmend më herët, jemi pjesë një grupi punuës nga organizata botërore shëndetësisë për shëndetësinë primare, ku do mundohemi t'ia kthejmë dinitetin shëndetësisë primare, që është shumë e rëndësishme edukimi dhe prevenimi para se ndodh kurimi i pacientëve, dhe si kosto, po edhe si vetë popullatë shëndosh, këto janë disa paralajmërime që si neve si shoqatë, po edhe ministria i ka mirë prit ato, mendojmë që do të japim një efekt, mirë po, si që përmeni edhe arritoni, do të kemi parasysht edhe atëse që pëndodhë, ajo që është theksuar nga ambasadori, ne ndoshta brenda vitesh do jemi pjesë e Unionit Europian, kujtojmë vitin 2007, për shumë kërë Romania o po pjesë e Unionit, atëherë kishte në afatëri disa muajsh, dikun 6.000 kërkesat të mjekve për të punon në shtetet tjera. Në më thonë, ajo më automatizm të ndodhe të ne. Neve duhet të parandalojmë atë, të premenojmë gjej metoda se si mos të ndodhe ajo, se në dështë ajo 6.000, po 600, apo 1.000 në që se ndodhe në shtetin tonë, atëherë vërtet do kemi një kolaps të në shtetit. Të mos jemi shumë pesimist, nuk do menë se migracioni, dukuria e ikjes të rive dhe familjarëve në veçanti në perendim nuk ka vetëm ata në negative, kuptohet, aty ka dhe një pozitivitet. Fundi-fundit ata janë ambasador qoftë në politik, kultur, apo edhe sport. Por është fakt që pjesa vitale të rive, e truri intelektual, mëse te për ka nevoj që të jetë në të vend. Për me që jemi edhe në fund të emisionit, do të kësha dashur përgjithësi një vlerësim arriton se çka flet nga viti i arshëm, kjo dukuri sa do pak të nga dalsohet, të redukohet numri i të larguarve nga vendi i ashtë, dhe nëse po atëre, çka duhet të bën shteti për të parandaluar këto, për të formuar, për të dhënë kushte kondita që të rritë të mbesin këtu. Unë thashe dhe një dhe rëpërri profesores të dendën që pesimisën dhe një është optimisti më i madhë, unë i besoj venditim, i besoj në kapacitetit dhe kredibilitetit të rinor, i besoj që në vend Republikën e Maqedonisë ka perspektiva për të avancuar dhe në aspektin profesional dhe personal dhe për të kontribuar dhe për vend dhe për të kryo një komoditet jesor. Pra në gjitha këto mekanizmet e cilë kjo shtetim mundëson vetëm nëse kërkohet dhe nëse realizohet vullneti politik për koordinimin e interesave dhe problematikave rinore të cilët tashmën i pashiruan dhe i reflektuan. Sese shumë a let identifikohet problemi dhe shumë a më vështirë mandet të zhido këj problem, por e rëndësishme që është identifikuar një problem të cilën e kemi diagnozë në masimi në fushën e mjekësis dhe duhet gjithë alternativa për të shëruar këtë diagnozë. Pra ndaj, unë apeloj dhe esenca kryesor është vullneti dhe vedia e një sistemit politik të cilët do të kryoj politika më minore, më efekshme, më konkrete për realizimin e këtyre problemeve. Pra, ngritja dhe stimulimi i sektorit privat, avancimi i shtresës e sektorit ose bizneseve të vogla dhe të mesme, krimi pavarësis arsimore, organizim më dinjitos, shëndetësor, urbanistik dhe të siguris, të cilën kryon një progresivitet të shtyllës të meritokracisë. Pra, realizimin një shtyllë dhe meritokracisë, bi bazën e vlerave dhe cilësis, intelektuale, personale dhe shëqërore, do zgjidhet edhe realizimi i problemeve dhe interesave tona, të cilën do të parandalojnë emigrimin e trive, sepse unë e thashtë dhe jam i thare asaj që e jonja është e jonja dhe ashtë nuk mund të bëtë artificiale në mënyrë reale. Për ande e them që ne do të shfryzojmë këto të gjitha kapacitetet të cilë ne kemi për të qëndruar këto.
Zoti Besnik, a jeni optimist se sektori juaj, sektori shëndetësis do të mëkambet dhe do të kemi klinika bashkohore, do të kemi vendet të reja të punës, po mos ta na shkalojmë edhe atë pjesën materiale që t'i kemi mjekat këtu. Neve me padurim e presim januarin shkurtin ku do shofim një feedback vetëm në të themi në zbutjen e mendimit se ka filluar apo në këthimin e shpresës teknikët se ka filluar një përmisim. Ne nuk mendojmë që nga fillimi vitit të arshëm të do ndodhën qydira në shëndetësime, që një ndërtes duhet për të ndërtuar duhet një kohë gjatë, ashtu si që shërënuar duhet njëherë të pastrohet, pastaj të ndërtohet. Duhet kalon vite për të stabilizuar sistemi shëndetësor. Mirë po, parimisht, po që se vetëm se kthehen shpresat tek personeli mjekësor deri te punëtorët shëndetësor, mendoj që është arritja e një suksesi. Pastaj duhet të ndjekim, siç e përmendëm më herët, duhet të ndjekim implementimin e asaj që është para pa, edhe atyre rekomandimeve që ndërkombëtarët na e kanë thënë, qoftë në anën politike apo edhe profesionale shëndetësore, që të insistojmë dhe të jemi decid në implementimin e të gjitha normativave që të parapara në shëndetësi, dhe kjo mendoj që pas disa viteve do jep rezultatet pozitive. Në të kundërtën, po që se ikim nga kjo dhe devjojmë, si që kemi devjuar në të kaluarën, me fatkeqësi mund të them që ndoshta do jetë në krizë e sistemi shëndetësor, edhe pse edhe tani mund të konkludojmë se nuk është gjendje për të lavdruar. Profesor, keni një përvojë gjithë përfshirëse në politikat migruese, duke pasur gjithë një parasysh këtë, cili është vlerësimi juaj se a mund të ketë zbutje të kësaj situate të largimit të të rinjëve dhe familjarëve jashtë vëndit? Gjithsesi mundet. Unë gjithë një themë, po që se nuk dim qka të bëjmë ne vetë, marim përvojetet të tjerve. Me një përkushtim maksimal ndaj talentve të ri dhe motivim të atyre, ne do t'i parandalojmë nga shkaku që po që se një motivon do dalë dhe talent tjetër do dalë. Rumania të cila ishte shumë basnesh edhe akoma them që nuk është në nivelin tonë të zhvillimit, me gjithë atë e kanë ata një politikë për rinin, zdo njëri i cili gjen një piksunim tjetë, një vend tjetër, ata i aplësojnë kushtet. Këte e ka Irlanda, këte e ka Anglia. Dhe me thënë, duhet të ndërtojmë në planet tona zhvillimore motivim të talentve. Në basi një talent, do linë talent tjetër. Zoti Gjaferi, Zoti Besnik, Zoti Ariton, ju falemderit që ishit pjesë e debatit të sontëm në argument. Falemderit edhe ju e përstesë. Shkuas të nderuar, ndo që të debatin e drejt për drejt në argument të cilin ja kushtuam dukuris se largimit të rinjëve dhe familjarëve jashtë vëndit. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.